Përshëndetje të gjithëve. Shërbimet e policisë shtetit dhe në veçanti strukturat e policisë rrugore kanë intensifikuar punën për parandalimin e aksidenteve rrugore dhe rritjen e parametrave të sigurisë së jetës në rrugë. Shërbimet e policisë javët e fundit kanë konstatuar dhe ndëshkuar shumë drejtues mjetesh që kryejnë sjellje agresive në rrugë, që drejtojnë mjetet pa leje drejtimi, në ndikimin e alkoolit apo në gjendje të vdekur. Kryejnë parakalime të gabuara dhe qarkullojnë me shpejtësi të normave të lejuara, si në akset rrugore nacionale, ashtu edhe në qendrat e banuara. Shkelin sinjalistikën, vertikale dhe horizontale, qarkullojnë pari sigurimi e kask, mbrojtëse dhe përdorin aparatin celular gjatë drejtimit të mjetit. Por, pavarësisht numrit të lartë të masave administrative dhe procedime penale të marë ndaj drejtuesve të automjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, përsëri vihet re një numër i lartë i shkeljeve të rregullat të qarkullimit, të cilat në disa raste kanë sjellë si pasojë edhe humbjen e jetës. Duke analizuar situatën, nisur nga fakti se jemi në fundjavë dhe fluksi i automjeteve në lëvizje drejt zonave bregdetare apo turistike do të jetë shumë herë më i madh, policia shtetit nën moton ruaj jetën dhe kuletën duke respektuar kodin rrugor, do të intensifikoj punën me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë në rrugë. Policia e shtetit nuk ka asnjë qëllim për të ndëshkuar apo rritur sasinë e masave administrative ndaj përdoruesve të rrugës. I vetmi qëllim i ynë është të shpëtojë jetë. Ndaj në mënyrë të vazhdueshme kemi punuar për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve tona. Në këtë kuadër kemi synuar në radhë të parë përmirësimin e bazës logjistike të shërbimeve të policisë, por edhe duke bërë propozime e sugjerime te ligjvënësit për të ndryshuar edhe në caktuarat kodit rrugor. Në funksion të këtij qëllimi, në muajin maj të vitit 2021, pas një pune e angazhimi të shumë aktorëve të sigurisë rrugore në Shqipëri, në kodin rrugor të Republikës së Shqipërisë u aprovuan ndryshime të rëndësishme të dispozitave kryesore të normave të sjelljes, por jo vetëm. Drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit, nëpërmjet drejtorisë policisë rrugore, ka qenë e përfshirë në këtë proces të rëndësishëm për të rritur më tej parametrat e sigurisë rrugore në Shqipëri. Duke kërkuar që çdo drejtues mjeti në radhë të parë të kujdeset më shumë për jetën e tij dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës, policia rrugore informon se do të ketë prezencë të shtuar në akset rrugore, trafikun për të parandaluar shkeljet dhe aksidentet dhe për të informuar dhe ndihmuar çdo përdorues rruge të mbri i sigurt në destinacionin e tij dhe nga ana tjetër. Policia rrugore apelon për të gjithë drejtuesit e mjeteve të mos drejtojnë mjetin nën efektin e alkoolit. Gjatë fundjavës apo në festa, në rast se drejtuesit e automjeteve dëshirojnë të konsumojnë alkool, policia rrugore u këshillon përdorimin e mjetit tjetër, siç mund të jetë taksi, që në çdo rast kushton më lirë. Vendosni ripin e sigurimit dhe detyroni edhe pasagjerin për të vendosur atë. Kur udhtoni me motomjete, vendosni dhe detyroni pasagjerin të vendosë kaskën në kokë, jelek fosforishent që të bëhen të dallueshëm në trafik në kushtet e errësirës. Evitoni parakalimet e gabuara dhe sjelljet agresive në rrugë. Qëndroni në radhën e mjeteve kur ajo krijohet për shkak të ngarkesës së madhe. Dalja nga kolona mund t'ju kushtojë një fotografi, falas dhe një gjobë së bashku me pezullimin e lezë drejtimit për disa muaj. Mos drejtoni mjetin me shpejtësi tej normave të lejuara. Çdo shkelje tej kalim i saj sjell pasoja mbi jetën. Në rastin më të keq dhe në rastin më të mirë, zbras kuletën më shumë. Policia rrugore do të përdorë të gjitha mjetet logjistike si kamera, drona, radar, alkol testues, makinat paloguara dhe me aparate fotografike për të evidentuar dhe dokumentuar çdo shkelje të qarkullimit rrugor. Për të udhëtuar dhe për të mbritur të sigurt në destinacion, nuk mjafton vetëm puna e policisë, por kontributi i gjithë secilit. Në këtë kuadër, policia e shtetit fton qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 dhe në komisariatin digital çdo shkelje të kodit rrugor, duke ju garantuar anonimat të plot, një rrugtim të shpejtë dhe një
një reagim të shpejtë dhe profesional. Policia rrugore është në rrugë me efektivat në gjitha rastet, në çdo ditë, natën edhe ditën, por siç i dinim dhe ne, siç është e ditur dhe nga media dhe nga televizionet, në shumë akse rrugore qoftë brenda qytetit, po dhe në zona të tjera, siç është Unaza e Tiranës, bëhen punime dhe në shumë raste krijohen raste gjata me kolona të cilat ne duhet i respektojmë. Po këto është detyre e ndërtuesve të rrugës, e endit pronar të rrugës për të kryer punime, mirë është i bëni kohë sa më shpejt. Që më ka qenë një muaj me pasojë tragjike për aksidentet rrugore, sidomos ditët e fundit. Çfarë masa janë marrë konkretisht apo çfarë pritet të merren apo do të merren masa për këto? Qëllimi i kësaj konference që ne po bëjmë së bashku është një apelim për qytetarët, për të udhëtuar me normalitet në rrugët tona, por masa pa dyshim që me nga policia, çdo ditë ne jemi në punë, qëllimi është të kemi sa më pak aksidente. Problemi është që ka pas aksidente, po jo me shumicë. Fakti është që këto aksidente që ka ndodhë, edhe pse nuk janë të shumët, ka pasur aksidente që kanë qenë me pasoja me më shumë se dy vetë. Dhe kjo ka bërë, ka krijuar një situatë jo të mirë qoftë për ne, qoftë edhe për qytetarët. Eto, me dyshimet e reja të kodit rrugor, fikat kontrolit për të kalimin e shpejtësisë duhet të jenë tashmë të dukshme. Si do përshëndetë policia? Do fillojë të jetë anës së rrugës, siç ka përshëndetur në vazhdim, apo do ketë një ndryshim të praktikës? Ndryshimet në kodin rrugor kanë kaluar në parlament, ka akoma rrugëtim për të dalë ato në fletore zyrtare që të bëhen efektive për punojës të policisë, por dhe qytetarët për t'i respektuar ato. Përsa e përket policisë, por edhe bashkëpunëtorëve tanë në parandalimin e aksidentëve, si që janë në Ministria Infrastrukturës, por edhe bashkitë, qëllimi jonë është që të rrisim sa më shumë inteligjencën policore, mirë është që ne duke përmirësuar kushtet do të paksojmë edhe numrin e punojësve të policisë. Edhe një fund të thotëm. Rastet e fundit aksidenteve rrugore sipas ekspertëve të sigurisë është si pasojë sinjalistikës së keqe rrugore. Pra, falja e rrugës së sinjalistikës. Ka policia bashkëpunim me këto organe kompetente për ndoshta rregullimin dhe rishikimin edhe njëherë të këtyre sinjalistikave? Në rastin e dushës kur ura kishte rregjanta përkatëse. Në çdo qark, në të gjitha rastet vinë ne bëjmë analizat e aksidenteve ku padyshim nxjerrim në pa problematikën që ka ardhur nga aksidenti ose më saktë shkakun e ndodhjes së aksidentit. Padyshim ne në bashkëpunim me ato që thash më sipër me drejtorinë e rrugëve, me bashkitë përkatëse që janë pronarë të rrugëve, ne analizojmë çështjen dhe ju a bëmë dije. Po ka edhe ndryshime, normalisht ka nevojë për ndryshime të tjera, ne do bëjmë të më të mirën për të parandaluar aksidentin. Do të thaj edhe një fund këtu dam. Përveç problematikës pak të trafikut në Tiranë, a si e shikoni ju qarkullimin brenda qytetit dhe problematikën me semaforët? A ka problematika me semaforët dhe çfarë realisht ndodh në rastin konkret si policia bashkëpunon me përgjegjësit e këtyre për të minimizuar çfarë lloj kolone automjeteve brenda Unazës së mesme në pak? Po padyshim që janë bërë studime, bëhen studime, bëhen dhe ndryshime për sinjalistikën qoftë edhe të semaforëve dhe në momentin kur ka probleme me semaforët, ne ato semaforë përgjithsisht i zvendësojmë me punojës policie që të bëhet e mundur jetëshmëria e mjeteve. Ju uroj gjithë mirë.